Të gjithë e dëgjuat, rreth 2 javë më parë, në një konferencë për shtyp, kryetari i gjykatës së lartë, zoti Sadushi, ndër të tjera, përmendi edhe faktin që avokatët nuk duhet të bëjnë rekurse në gjykatën e lartë, avokatët të bëjnë rekurset kotë, pra përdori disa fraza të cilët në fakt ishte një anatemim dhe një përçmim për avokatët të kësaj republike. Halli zotit Sadushi nuk është halli avokatëve. Halli drejtësisë nuk është halli avokatëve. Nëse ka probleme me dosjet dhe drejtësia ka problemet e veta, nuk këtë nuk e kanë shkaktuar avokatët. Por ke qenë ndjej shumë keqardhje që asnjë nga avokatët, asnjë nga shoqatat, asnjë nga dhomat e avokatisë të kësaj republike nuk u ngrit të kundështonte kryetarin e gjykatës së lartë. Pra, jo ta kundështonte në kuptimin se ai për forcën e zakonit, absolutisht jo. Do ta kundështonte sepse ai aty anatemoi avokatët. Ai aty i përçmoi avokatët. Ai aty i kërcënoi madje avokatët që mos u bënë rekurse dhe mos të kërkojnë të drejtat e klientëve të tyre në gjykatën e lartë. Ne dim tashmë që sistemi i unë drejtësisë është në një kolaps. Do ishte më mirë që zoti Sadushi dhe kushdo tjetër dhe të gjithë ata që i shkojnë pas do të merreshin me problematikën që ka sot gjykata e lartë. Po problematikën në të gjitha këmbështrimet, këmbështrimin në cilësor, që një cilësie jashtëzakonisht e dobët, pra nuk ka qenë kurrë gjykata e lartë, të një cilësie profesionale kaq të ulët, kaq të dobët dhe kaq të vakët sa është sa ku gjendet sot. Por mos folur pastaj më për pjesët e tjera të sistemit, por gjykatën e apelit, për gjykatën e shkallëve të para dyksionit përgjithshëm e tjerë. Sot në Shqipëri nuk flet askush që sistemi i drejtësisë është kolaps, reforma në drejtësi ka dështuar. Nuk flet askush që dosjet janë aty çdo ditë shtohen dhe nuk paksohen. Nuk flasin aty për 25.000 dosje që janë në gjykatën e apelit administrativ. Rreth pafund dosje, rreth 40.000 ka shkuar numri i dosjeve në gjykatën e lartë, në gjykatën e apelit judicionit përgjithshëm që priten për gjykim. Rreth 30.000 dosje janë në gjykatën e lartë. Me mira dosje në gjykatat e shkallëve të para. Pra, është një kolaps i tërë. Qytetarët sot, jo që nuk po marrin drejtësi, në kohë, por nuk po marrin asë drejtësi me cilësi. Ky duhet jetë shqetësimi i kryetarit të gjykatës së lartë dhe të gjithë atyre që i shkojnë pas kryetarit të gjykatës së lartë. Kështu që dhe njëherë duhet ta përmendja këtë fakt, sepse më ka trishtuar fakti që askush nga avokatët nuk e kundështoi, askush nga dhomat e avokatisë nuk e kundështoi kryetarin e gjykatës së lartë. Unë i besoj, i kuptoj, por servilizmi dhe lëpirja duhet ketë edhe një kufi. Nuk shtyhet gjithkohë që avokatët duhet të lëpijen pas gjyqtarëve. Absolutisht jo, gjyqtarët kanë punën e tyre, avokatët mbrojnë interesat e klientëve. Prandaj edhe një herë tjetër, keqardhje për të gjithë ata që dëgjuan kryetarin e gjykatës së lartë dhe askush nuk foli. Dhe turp i madh për avokatët që mbrojnë lirinë dhe drejtat e njeriut, që askush nuk foli. Dhe një herë keqardhje dhe keqardhje.